I diaspora i Elnki afksanë të Në mediume prej dy ditësh po qarkullon emri biznismenit grek Ivan Savidis, kinë se ka dhenë 350.000 euro politikanëve dhe antarëve të tifo grupit komitet për të eskaluar protestën kundër ndërrimit të emri të Macedonis të mbajtur një muaj me parë të kuvendi me njëherë arritjes e marveshjes me Greqin. Por për mes një kumtesi grupacioni kompanive Savidis i përgënjështroj këto shkrime. Paralajmëroj pa di kundra autorëve dhe medjave në tekstin e publikuar që përmendet e emrim. Përfshirja e mund shme biznismenëve grek me qëndrime pro-ruse në protestat e porositura për dhunë ka zitu reagime edhe të ambasadës ruse në Shkop. Rusët thonë se në këtë kontekst vjet në pikpyet i angazhimi qeverisë e Macedonisë për krimin e raporteve mitësore me federatën ruse. Vlerësojmë se deklaratat pa u shalë, si të kryemnisi Zoran Zaev, ashtu dhe të ministrës mbrojtjes Radmila Sheqerinska, janë tentativ kontraproduktive dhe të papërgjeshme për friksimin e qytetarve me gënjeshtën kërcenimi rusë. Kryeministri Zaev tha se po punoj një të dëshmojnë bashkëpunimin me Rusin, por të përparojnë mardhënjët edhe më tepër. Zaev tha se ka komentuar vetëm raportët që i ka në arritur ati nga autoritetet e rendit, por shprejet i bindur se nuk do të ndikojnë në prishen e mitësis me federatën ruse. Treba da znaj Ruska të federacija dhe ka Federata Ruse duhet të di se Macedonia nuk ka alternativ tjetër, përveç antarësimit të plot në NATO dhe BE. Ne vazhdojmë të shëndrisim në aspekt të krimit të mitësis me të gjithë. Ne jemi vendi vogël dhe me miqë do t'ja dalim. Pa arë gjithsesi do të kemi më shumë shance për perspektiva tona me të gjithë. Këtë e dëshmua me fqinjët, këtë e bëjmë me të gjitha vëndet antare të bashkimit e Europian dhe duham t'a bëjmë me të gjitha shtetet në botë. E pyetur nga televizioni 21 nga prokuroria themelore publike njoftojnë se nuk është ngritur as një procedur e timin ndaj personave në fjal dhe as që janë marë në pyetje nga prokurorët, por vetëm nga policia. Pas kontrolit të video incizimeve vë u vërtetua prania në protesta e 12 personave nga gjise 21 të arestuar, por nga video incizimet nuk u konstatua sielja dhunçme e me këtyre personave, por vetëm pjesmarja e tyre në protestë duke pasur parasysh se këta persona kanë shfaqur sjellje si inkriminuese, ndërsa 9 persona të tjerë nuk janë në videoincizim. Pas 24 orëve, ata u lëshua në liri. Nga Ministria Punëve të Brënsh më thonë se 26 protestuesit e si arestuar Pes prej të cilve ishin të mitur u liruan me njëherë, kurse të tjere të ndaluan në bised informative për të sharuar pranin e tyre në protestin e 17 qërshorit para kuvendit. Nga prokururia thonë se në bashkëpunim e policin po hetojnë identifikimin e personave që kanë shkaktuar dhunë për të gjetur dëshmise a eksistojnë elementet të veprave penale.